Szerb Kétya. Kaya Kamesz Kétya. Ez az eredeti? Wow. Ha? Ez az eredeti az ember. Po kjo i ka faje të burë. Po në të thash që ati për... Po jo që të thash, po unë e di. A ti të unë kur i bëra be... Din ku është problemi arame. Pse u bënë aki. Dhe bil. Se po kalove ti me ullin. Fëndime të e po. Jo, jo, stë kuek. E kuptoj, po në gjohë kuek a mund. Po përbave ti me ullin. E ti thoni njëri tjetëri të të fjallë. Po të përvesht në shkete si një vitë asë të shioj, ja? A përvesht të përshme? O ju e keni të njëri tjetëri, unë kam halin të vetja që kushe ka të njëri tjetëri, me? Kaloni trampolin ju, nuk është, të jo, dilni... Jo, jo, bëgjë që... Po më thash, ja... O, e gla të lutëm... Jo, se më dali shumë, ja... E gla të lutëm, s'pot ka të dalë... Ke i bërë gjërat këshu... Më s'plisni këtu që unë të dalë mirë, se kam halin të vetja, që të dalësh mirë, duhet t'jesh mirë... O, e gla... Duhet t'jesh mirë... Ikë mërë vlaj dashur, nuk të folja fare... Thank you. Nuk qëndiset. E të qënurit mirë. Nuk të po nuk po të flas qahë. Se po ma shpi. Me gjithë situatat që po krijon në shtëpi. Tu bosi femër kështu. Okay, okay. Më mbron, mos më thoni këtu se jemi në televizion. Mos më thoni çaj gjëra. O ti shqyr Zoti që pranove ftesën me të marr njerëzit si je. Mos më ngatro me veten, më je glacena. Kaq. Të ngatëroj me veten, po unë si jam aqe ullë sa të ngatëroj me veten. Unë se budalashe jam. O, Egla, po ik, po budalashe jam. Ik, o, Egla, ik, po nuk duhe fare me të rëj. Po të të duhet ty, se të prejka po nuk duha fare të të flas. Që se ti e kulluar. Nuk duha të flas fare me ty. Nuk duha të flas me ty. Se nuk të duroj dhe të të honet. Je një njëri. Je mësuar skutave. Je një grua që nuk meriton të të thonë grua. Vetën skutave. Oj, turpshme. Ti bën një gjë skandaloze dhe skutave, ti i rregullon fije. Nuk të duroj. Dhe çanën e shon kokrën e lotit kaq. Oj, kaq. Ti dhe bën sikur të kanë prekur. Tyrën ti kanë prekur, bën sikur të kanë prekur. Oj, glace, no. O, një biografi. Puno me vete që se zdo të të prekin. O, zëmrografike. Puno ti me trutë të tua. Ajo që du të jesh. Mos bëj sikur je ajo që do të jesh. Flas me ty, nuk du maj të flas me ty. Ji ajo që do t'i esh. Ikë se nuk du të flas me ty. Do të regullar skutave ti. Dicë, mos ma bëjmë kështu se unë dalë keqë këtu. Marë kod duke folj me ty është një la maj madhe që mund të kemë këta edicion. Të marë kod duke i folj një fundrine si ti. Avash, avash. Së përmë buzë dritat zëri. Tu të ruj ty, nuk tu të ruj ty majën e veshit. O njëri, tu të ruj ty majën e veshit. Të vreti njërimi, po pranoje. Të vreti njërimi, po pranoje. Unë du me ti njëru. Je fake, je njëruar. Je fake, nga unë. Je bën gjasme. Bën gjasme për çdo gjë. Mungjit mrapa. Edhe je mësuar skutave. Një femër që regulon veten e vetë skutave. Këtë për bërë.